Abdullah ibn Ebi Kajsi, Allahu e mëshiroft, e pyetja ishen, i dërguar i Allahut, paqja qoft me të, a lexonte pa z apo me z? Aisha, Allahu qoft i kënaqur me të, u përgjigj. Lexonte në të dy mënyrat, nga ndonjëherë pa z, nga ndonjëherë me z. I falenderuar qoft Allahu, i cili dha hapësirë në këtë çështje, tha Abdullahu.